Diskutuese për shpejtimin e shqyrtimit të ankimimit për ligjin e komisioneve hetimore. Takimet me spalve pritet vjojnë edhe këtë javë, ku gjasat janë për arritjen e një dakordësie. Shkodra shkryer në prioritet për kryeministin Rama, jo vetëm atë politik, por edhe zhvillimor. Fundjava me kryebashkiakët e vendit në kryeqendrën e veriut të mbyll me premtime për një transformim të saj. Ajo që nuk është bërë në 30 vite, kreu qeveris mund të bëhet në një mandat. Prezidenti serb Aleksandar Vučić tha se interesi për armë është rritur aq shumë sa Beogradi mund të shesë gjithçka që prodhon për 30 vjet vetëm me një kontratë. Sipas tij, gara e armatimeve nisi kur bota kuptoi se prezidenti rus Vladimir Putin nuk do të mposhtej lehtë. Oppenheimer triumfon në çmimet Oscar duke marrë 7 trofe. Aktori më i mirë u zgjodh protagonisti Cillian Murphy, ndërsa regjisori më i mirë Christopher Nolan. Emma Stone u vlerësua si aktoria më e mirë për rolin e saj në Poor Things. Filmi Barbie ndonse me fitimet më të mëdha zhgënjeu duke marrë vetëm një çmim. Besimtarët musliman nisin sot në mbar botën muajin e shenjtë Ramazanit. Për të mësuar më shumë detajene, do të lidhemi me gazetarin Armend Pire. Armend, të përshëndes. Jemi me Armend Pire, pra janë 30 ditë, ku musliman në gjithë botën do të mbajnë agjerim, që është e një nga 5 kushtet e islamit. Po, e vërtet është një garë, një vrapim sa i përket një muaj goxhat gjatë për sa i përket agjerimit, një sfidë dhe një prej kushteve të islamit, dhe do të diskutojmë me Hoxhën Ahmed Kalaja, imam i xhamisë Zinë Hoxha, për sa i përket gjithë rregullave strikte që duhen ndjekur në këtë muaj apo jo Hoxh. Nuk është një muaj që bëhet shaka. Po, e vërtet nuk janë ndaj strikte, janë shumë të lehta, do të thonë situata menaxhueshme. Pra nuk është se njeriu do të rri 24 orë pa ngrënë dhe papir, thjesht vetëm në kohën e ditës do të rri pa ngrënë dhe papir. Pra është e lehtë. Është një maraton siç e thatë edhe ju, do të thonë një maraton që nisin dhe startojnë të gjithë njësoj, pastaj më i miri është ai që përkushtohet më shumë Zotit në këtë muaj. Pse është vendosur si detyrim agjerimi si një nga kushtet e islamit? Çfarë fshihet në të, çfarë të mirë është ka prej tij dhe pse është caktuar si tillë? Atëherë njeriu ka nevojë që të stopojnë disa momente, ka nevojë që të lejë vetes tij një kohë për reflektim. Edhe nga njëra angazhimi dhe rutina e ditës të ushqyerit e bën njeriu që të harrojë misionin se pse ne kemi ardhur në jetën e kësaj bote. Ne jemi, domethënë, na ka krijuar Zoti dhe Zoti në një moment caktuar thotë robët e mi, ju në këtë kohë duhet të hani dhe në këtë kohë nuk duhet të hani. Pra ne kështu, do të thonë, shfaqim atë bindin ndaj Zotit, sikur mos të kishte agjërim asnjë lloj, le të themi, sikur gjithmonë, asnjë lloj vlerë, asnjë lloj mirësie, asnjë lloj arsye shëndetësore. Thjesht Zoti tha dhe mbaroi. Pra ne ne i robërohemi Zotit, pra i bindemi Zotit. Kjo është e para. E dyta, njeriu me rutinën e materializmit, sidomos në kohën që ne jetojmë, harron se kjo botë ka dhe njerëz të varfër, harron se në këtë botë ka dhe njerëz në nevojë dhe i duhet pikërisht një kohë për të marrë një, le të themi, një lloj goditje dhe të kuptohet gjë se duhet më kujdes dhe për disa njerëz që këtë që ti po vuan për një muaj ka njerëz që e vuajnë gjatë gjithë vitit. Po burrat organizohemi që të merremi me këta me stresat nevojë, me merremi me njerëz që kanë hallë dhe probleme dhe siklete. Gjëja tjetër, po, arsyeja tjetër është se njeriu, domethënë, ka nevojë të japi pak hapësirë dhe liri shpirtit, sepse ne ngarkojmë shumë veten tonë, Dhe vjen muaj Ramazan për të thënë stop, qetëso, se shpirti ka nevojë të marrë frymë, shpirti ka nevojë të lirohet. Dhe normalisht Zoti e përmend të thotë si një obligim që është bërë për të gjithë popujt e mëhershëm, pra nuk është diçka që u dallua me të rasti i profetit Muhammed alayhis salam, po të gjithë profetët e Zotit e kanë sjellë këtë si ligj dhe këtë si rregull. Pra me sa duket njëri ka nevojshme të stopoj rutinën e tij e tij të përditshme dhe të filloj dhe të meditoj mbi jetën, mbi qëllimin e ekzistencës, si ka punët me Zotin, si ka punët me njerëzit. Për këtë arsye është shtyllë për shtyllave të islamit. Gjatë këtij muaji vren dy pika që ju përmendët shpesh: bamirësia ndaj njerëzve të nevojë, por dhe shumë njerëz thonë që ne ndjejmë një lloj qetësie atje.
pamirësia pse duhet shtuar gjatë këtij muaji dhe pse njerëzit thon shpesh që ne ndihemi të relaksuar, qetësuar gjatë këtij muaji. Pra çfarë ndikon? Atëherë ne besojmë se njeriu është një qenie që ka dy përbërje, ka materien, trupin, lëndën dhe ka shpirtin. Dhe duke në thojza munduar deri diku trupin, lirojmë shpirtin. Pra është një moment që shpirti merr liri, merr frymë dhe njeriu ndihet më mirë sepse po sakrifikon për Zotin, është më afër Zotit. Duke qenë më afër Zotit, jemi i lirshëm dhe jemi i relaksuar. Pra ne për shkak të kemi agjëruar në muajin gusht, në muajin korrik, në muajin qeshor, unë deri më sot nuk kam parë ndonjë besimtar që të ankohet sado që ka qenë dita e gjatë apo sado që ka qenë dita e nxehtë. E jo më në këto ditë që ne jemi tani, domethënë që as ndihet fare, domethënë. Pra është diçka që njëri e bën me përkushtim dhe sakrificë e sipasojë, domethënë, e sipasojë domethënë ndihet kaq mirë. Pse është e lidhur kaq shumë me bamirësinë? Sepse Zoti na tregon se sa më afër Zotit ti jesh, aq më afër njerëzve duhet të jesh. Zoti në një fjalë profetike i ka trajtuar njerëzit si familja e tij në tokë. Pra, në thonjë, zë pra i ka quajtur familja ime në tokë. E më i miri ndër ju tek unë, pra te Zoti, është ai që është më i miri me familjen time në tokë. Për këtë arsye edhe vihet e re shumë në Ramazan, domethënë, sepse njëri kupton se nuk është gjithçka, domethënë, komoditeti, nuk është gjithçka ngrëna dhe e pira. Njëri mund të jetojë edhe më pak, domethënë. E rëndësishme është të jetë mirë shpirtërisht, të jetë mirë me njerëzit, të jetë mirë me Zotin e tij. Gjatë kësaj periudhe, përveç kufizimit të ushqim nga lindja e diellit deri në perëndim të tij, çfarë është e mirë? Jo nga lindja e diellit, nga agimi. Nga agimi. Nga agimi deri në perëndim. Çfarë është e mirë të bëj besimtari gjatë kësaj kohe? Pra, si duhet mbushur dita, përveç faktit që ne jemi agjërueshëm dhe jemi kufizuar nga ushqimi apo nga marrëdhëniet bashkëshortore? Atëherë, përveç kësaj, domethënë duhet që agjëruesi të jetë shumë i kujdesshëm në sjelljen e tij, në edukatën e tij, në të folurën e tij, në qëndrimet dhe vendimet që merr gjatë ditës, domethënë. Pra nuk është agjërimi thjesht të një pangrënd dhe papir, por agjërimi është që ti, domethënë, gjuha jote të agjëroj, pra me kuptimin mos flasë vetëm se mirë. Vendimet e tua mos të jenë dëm të askujt. Duhet që njeriu me agjërimin e tij të dallohet si në adhurim. Pasi që themi ne ta një shembull, kur jemi duke falë namaz, a mund bësh mashtrim gjatë namazit? S'mund, se jenë namaz. A mund ngacmosh njëri? Jo. A mund gënjesh se jenë namaz? E njëta gjë, do të thonë, kur jemi në agjërim, në momentin që e mbyllim me syfyrin, le të themi, atëherë ne jemi futur në adhurim. Si mund ta paragjykosh, si mund ta paramendosh, më fal, që një njeri duke qenë në adhurim, që është rasti i agjërimit, të bëj diçka që është e ndaluar apo të gënjej. Për këtë arsye profeti alayhis salam tha, kush nuk e lën mashtrimin, gënjeshtrën, s'ka nevojë Zoti që ai të ri pangrënd dhe papir. Ose në rastin tjetër tha, sa njerëz agjërojnë, por nuk do të marrin nga agjërimi vetëm se etjen dhe urinë. Pra sikur po na thotë, ej, domethënë, nuk është agjërimi thjesht të rish pangrënd dhe papir. Okej, kush e lën pangrënd dhe papir e ka bër, por nuk është ky synimi. Ose rasti tjetër që është domethënë një fjalë profetike brillante thotë, agjërimi është mburoj për njeriu, e mbron atë nga zjarri i xhenemit, pra nga ferri, kush e bën fiks, dhe e mbron njeriu nga gjërat e liga në këtë botë. Për këtë arsye tha, vazhdon fjala, thotë agjëruesi nuk shan, nuk ofendon dhe nuk e ngren zërin deri këtu, domethënë, nuk e ngren zërin. Madje nëse është dita e agjërimit të ndonjërit për jush dhe dikush për jush ofendohet, atëherë mos t'ia kthej fare, po le t'i thotë jam agjërueshëm. Jam agjërueshëm. Një pyetje të fundit do ta lidhe pak me personat që agjërojnë dhe personat e tjerë që kanë dëshirë të shtrojnë për ta iftare apo drekat në faltarkat sa i përket një, le të themi, akt durimi është kjo apo jo? Kush mund të shtrojë iftar për gjithë besimtarët? Jo, për gjithë besimtarët është e pamundur se për ata që kanë të afërt. Okej. Okay. Domethënë të shtrosh iftar për një njerëz që ska, për dikë, domethënë merr shpërblimin e agjërimit njësoj si ai. Pra domethënë ti duke i thënë iftar dikujt, me shpërblimin njësoj siç ka agjëruar ai, agjëron dhe ti edhe një herë plus. Për shembull, nëse ti dhe le të themi iftar 10 personave, me shpërblim sikur ke agjëruar 10 herë atë ditë, jo vetëm për veten tënde. Për këtë arsye vihet re shumë, domethënë kjo gara e iftareve, dëshira për të shtruar iftare, sepse shpërblimi është shumë i madh. Normalisht që në xhami, në përgjithësi nëpër xhamia ka organizime të tilla. Nëpër xhamia vihet re gjithashtu, domethënë ajo falja e teravive, pra le të themi e veçanta e Ramazanit, le të themi është tek iftaret, tek syfyret,
është tek falja e teravive, tek leximi i Kur'anit, domethënë ka dhe më veçantë është duat, kemi domethënë lutjet, kemi në momentin e iftarit, në momentin e syfyrit, gjatë ditës agjërimit janë tre lutje që Zoti nuk i refuzon, që besimtarët përgjithësisht shfrytëzojnë shumë, shumë mirë. Madje un kisha një gazetar në intervistë, thash un agjëron po, thash prej kur, thash prej 2 vitesh, thash po pse çfarë është bërë sebeb? Po dëgjova një herë tha që lutjet pranohen ke parte, tha që këto 2 vite çfarë lutjesh kanë bërë ta nën pranuar. Faleminderit dhe urime një muaj të shenjtë. Faleminderit Zotin, nderoj. Faleminderit. Mirë, Armenda, ju falenderoj për të lidhje të drejtë për drejtë duke uruar agjerim të mbarë në këtë muaj të shenjtë të Ramazanit. Në këto ditë vinë mesazhe edhe nga klerët musliman, të cilët e shohin këtë si një periudhë sakrifice dhe besimi tek Zoti për gjithë besimtarët. Zoti e ka veçuar shpërblimin e Ramazanit. Aq i rëndësishëm është ky shpërblim, sa që në xhenet agjëruesi i sinqert ka një portë të veçantë për të hyrë në të. E lusim Zotin të na mundsoj që të dalim të falur në fund të këtij muaji dhe të nisim një jetë të re. E lusim Zotin të na bëjë këtë muaj paqe e begati. E lusim Zotin që të arrihet sa më parë paqja mes palëve në Gaza, Ukrainë dhe çdo vend tjetër ku ka konflikte dhe njerëzit të gjenë qetësinë e merituar dhe të kalojnë një Ramazan të begat. Amin. Ramazani është muaj mëshirës, muaj ku zemrat e thara nga malli për të, sërish fitojnë një mësim dhe gjallërim. Muaj Ramazanit është muaj i durimit, i lutjes, i Kuranit, i bujarisë, është muaj i dashurisë, vlerëve njerëzore, respektit dhe dorëzimit ndaj krijuesit. Erdhi ky muaj i mallëndshëm i Ramazanit për të na marrë përdore, për të rishikuar veten tonë në pasqyrën e besimit, për të rishikuar veten tonë në pasqyrën e ajeteve të shumta kuranore që na udhëzojnë drejt më të mirës në jetë. Agjërimi është amanet, prandaj le ta ruaj secili për jush amanetin e tij. Allahu e beqatoft dhe me zemër të mirë muajin e mallëndshëm të Ramazanit. Këtë dënë nisi muaj shenjtë i Ramazanit dhe hurmat janë një element kryesor për shumë njerëz gjatë këtij muaji, por së fundmi edhe ato janë prekur nga rritja e çmimeve. Ndërsa muaji i Ramazanit po afrohet mes tendosjes ekonomike, egjiptianët po përballen me sfidën e rritjes së çmimeve të hurmave, një element kryesor për shumë njerëz gjatë muajit të shenjtë të Ramazanit. Në festivalin e hurmave në Kairo, i cili u mbajt këtë vit mes 28 shkurtit dhe 5 marsit, vlerësit shprehën shqetësime për rritjen e çmimeve, duke thënë se po zgjedhin sasi më të vogla në këtë sezon. Ata që ishin në gjendje të blinin 750 gram hurma, tani po blejnë gjysmë kilogrami, dhe ata që blinin 1 kilogram, gjithashtu tani po blejnë gjysmë kilogrami apo edhe më pak, thot një nga vlerësit, Safa Muhammed. Gjatë 2 viteve të fundit, çmimet e shumë ushqimeve bazë në Egjipt u rritën shumë shpejt se inflacioni total, i cili u përshpejtua në një rekord prej 38% në shtator. Rritja ekonomike është ngadalësuar dhe shumë egjiptian thonë se standardi i tyre jetesës është gryer. Egjipti siguroi një marrëveshje të zjeruar prej 8 miliard dollarësh të mërkurën me Fondin Monetar Ndërkombëtar, disa orë pasi Banka Qendrore hodhi poshtë monedhën e saj dhe dha një rritje të normës me 600 pikë bazë në një shtytje për të stabilizuar ekonominë. Moneda u dobësua në 49.5 pound egjiptian për dollar, shumë për të rekordeve të mëparshme, nga rreth 30.85 pound, nivel që Egjipti është përpjekur të mbrojë prej muajsh. Çmimet e shumicës së mallrave përpara Ramazanit ishin tashmë të lidhura me një normë të tregut të zi për dollarin, duke arritur në 60 ose 70 pound egjiptian për dollar. Ndikimi i zhvlerësimit të fundit në çmimet e mallrave ende nuk është parë në periudhën e ardhshme, thon analistët. Gjatë qëndrimit dytë ditor në Shkodër, Tirana zhvilloi një takim me strukturat e PS-së në këtë qytet në aspektin ekonomik, ai e quajti Shkodrën një potencial të jashtëzakonshëm për zhvillimin kombëtar. Ndërsa politikisht për krye socialistin, Shkodra është laborator i të shkuarit për te kufive partijak. Shkodra është një potencial i jashtëzakonshëm
për zhvillimin kombëtar, jo thjesht sepse Shkodra është e gjymtuar edhe prapambetur krahasimisht edhe me bashkitë e tjera për gjitha arsyet që i kemi thënë dhe s'duhet i kthehen. Shkodra ishte pengu i një krenarie të humbur që përkthej në një mbledh vetë asgjësus, izolimi dhe refuzimi për të tentuar ndryshimin duke u kapur pas të shkuarës. Sot Shkodra po bëhet hapësira një krenarie të fituar. Besoj që Shkodra sot është një laborator i të shkuarit për te kufive partijak dhe i të kuptuarit të interesave dhe të qëllimeve të përbashkëta, si interesa që mund të mbrohen më mirë duke i kapërcyer kufit partijak. Shkodra është viktima më kuptim plot e shtërpsis dhe e djallëzisë kësaj dasie, sepse për shumë e shumë vite që ndroi e ndarë nga pjesa tjetër e Shqipërisë, që ndroi e ndarë nga rruga e zhvillimit të tjerëve. Për dhe zërisë e Shkodrës nuk mund tjetë një organizat që fillon i shef njerëzit, kys ka qenë me ne, ky ka qenë kundër nesh, ky dikur nga ka bakte, ky dikur nga ka baktën, të gjitha gjyra që ne nga pengojnë, ta mbështesim këtë progres, një progres që mund të kthehet mbrapsh, nëse ne nuk vazhdojmë ta udhëheqim këtë rrugë zhvillimi, e nëse ne nuk kemi mbështetjen e duhur të fuqishme për ta çuar deri në fund këtë rrugë zhvillimi, që do thot deri në përmbyllje të ciklit qeverisës në fund saj dekade. Çdo gjë mund të ketë mbrapsh. Teksa rithemelimi dhe mazhuranca janë në negociata për të dhënë fund kaosit në parlament dhe takimet vijojnë edhe sot në kryesinë e kuvendit. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike i kërkon gjykatës kushtetuese për shpejtimin e shqyrtimit të ankimimit për ligjin e komisioneve hetimore. Në kërkesën e firmosur nga kryetari i grupit Gazmend Bardhi, thuhet se ky ligj mbart interes të veçantë publik, pasi lidhet me kontrollin që kuvendi ushtron ndaj ekzekutivit. Gjithashtu Bardhi tekson se ligji prek një prej të drejtave themelore që kushtetuta i garanton deputetëve të pakicës parlamentare. Shqyrtimi me përparësi i kësaj çështjeje sipas grupit parlamentar të PD-s duhet marrë në konsiderat edhe faktin se legjislatura aktuale është në vitin e saj të fundit dhe zgjatja në kohë e shqyrtimit dëmton drejt për drejt hetimin parlamentar. Presidenti Serb Aleksandar Vučić tha se interesi për armë është rritur aq shumë sa Beogradi mund shes gjithçka që prodhon për 30 vjet vetëm me një kontratë. Sipas tij, gara e armatimeve nisi kur bota e kuptoi se presidenti rus Vladimir Putin nuk do të mposhte i lehtë. Interesimi për armë është aq i madh sa Serbia mund të shes gjithçka që prodhon për 30 vjet vetëm përmes një kontrate. Kështu shpreh presidenti serb Aleksandar Vučić, shteti të cilit ka rritur ndjeshëm përpjekjet për fuqizimin e ushtrisë, gjatë një vizite në Institutin Teknik Ushtarak në Beograd, ku ekspozuan pajisje ushtarake. Presidenti serb tha se në të ardhmen synohet të prodhohen 5000 dron kamikaz, që janë zhvilluar nga ekspertët e këtij instituti. Sipas tij, plani është që deri në shtator të vijë në përdorim mjeti i fluturues papilot Sparrow. Gara e armëve nisi kur bota e kuptoi se presidenti rus Vladimir Putin nuk do të mposhte i lehtë. Prandaj të gjithë po armatosin veten 5 herë më shpejt. Pas nisjes së pushtimit rus të Ukrainës, Vučić vazhdimisht ka deklaruar se Serbia nuk eksporton armë as në Kiev dhe as në Moskë. Pas shpërthimit të luftës mes këtyre dy shteteve, Beogradi paraqiti një moratorium për mbajtjen e stërvitjeve ushtarake me partnerët e huaj, pavarësisht se Rusia ka furnizuar së fundmi me armatime, përfshirë sistem antidron. Beogradi kujdeset të theksoj se bashkëpunimi ushtarak me Moskën është reduktuar. Duke pasur parasysh rrethana të reja të krijuara, bashkëpunimi i Serbisë me Rusinë nuk është të zhvilluar dukshëm që nga nisja e luftës në Ukrainë, tha sekretari i shtetit në Ministrinë e Mbrojtjes së Serbisë Namanja Starović. Sakaqja i shtoi se vendi ka shtuar bashkëpunimin substancial me anëtarët e NATO-s gjatë dy viteve të fundit.
Rusia po përdor një armë të re të fuqishme që duket se po gjynëzon mbrojtjen ukrainase. Moska ka shndruar një armë bazike të epokës sovjetike, një bombë rrëshqitëse të sofistikuar që mund të rafshoj objektivat ndryshëm, duke shkaktuar kratere deri në 15 metra thellësi. Rusia ka filluar të përdor një bombë të fuqishme ajrore, e cila ka zgjesuar mbrojtjen ukrainase dhe ka përmbysur balancën në frontin e luftës. Këtë e ka bërë duke shndëruar një armë bazike të epokës sovjetike në një bombë rrëshqitëse e cila mund të shkaktojë krater 15 metra të thellë. Bomba në fjalë quhet FAB-1500, një armë 1.5 tonshe, gati gjysma e të cilës përbohet nga lëndë të forta shpërthyese. Ajo lëshohet nga avionët e luftës nga një distancë prej 60 deri në 70 kilometra, jashtë rrezës së shumicës së sistemeve të mbrojtjes ajrore në Ukrainë. FAB-1500 është një tjetër shembull se si Rusia po e zhvillon luftën e saj në Ukrainë, duke shkaktuar shkatërim masiv para se të marrë territorin. Video të fundit nga fush betejë në rajonin e Donjeckut tregojnë fuqinë e madhe të këtyre bombave, teksa godasin centralet e energjisë termale, fabrika dhe bllokë kullash, vende nga ku Ukraina koordinon mbrojtjen e vet. FAB-1500 drejtohet për tek shënjestra e saj përmes një sistemi udhëzimi, të i dalin krah që e ndimojnë të rrëshqasë drejt objektivit. Josef Treftić, i cili ka shkruar mbi zhvillimin e bombës së re për The War Zone, thotë se ajo ofron një mundësi shumë shkatëruese për avionët e shumë taktik të Rusisë dhe ndimon pilotët të qëndrojnë larg nga vijat mbrojtëse të kundërshtarit. Siç thuhet, FAB-1500 e pagzuar si ferri nga shumë ekspertë është shndëruar në një element kritik të ofensivës së Moskës në Donjeck dhe veçanërisht për rrafshimin e zonës rreth Avdivkës, qytete pushtuar në muajin shkurt. Një anije ushtarake amerikane u nis drejt Gazës me synimin për të ndërtuar atje një port lëndrues që do të lehtësonte hyrjen e ndihmave jetësore nga deti. Popullsia e bllokuar atje rrezikon të vdesurie edhe furnizimet nga ari dhe toka po rezultojnë të rrezikshme. Një anije ushtarake amerikane u nis drejt lindjes së mesme me pajisjet e nevojshme për të ndërtuar një port të vogël pranë brigjeve të Gazës. Komanda qendrore e ushtrisë amerikane tha se ania gjenerali Frank S. Besson nisi lundrimin nga baza e shtetit të Virginias ditën e shtunë, 36 orë pasi presidenti Biden njoftoi planet për portin lundrues që do të mundësonte hyrjen e ndihmave në Gaza përmes detit. OKB ka paralajmëruar se kriza e urisë në Gaza është gati e pashmangshme dhe se fëmijët po vdesin urie. Furnizimi me ndihma përmes tokës dhe ajrit ka rezultuar i vështirë dhe i rrezikshëm. Programit botror ushqimor ju ndesh të ndarte dërgesat toksore pasi autokolonat me ndihma u vunë në shënjestër të zjarrit dhe plaçkitjeve, ndërsa të premten pati raportime se 5 persona ishin vrarë si pasojë pakove me ndihma të hedhura nga ajri pasi parashutat nuk u hapën siç duhet. Pentagoni bëri me dije se mund të duhen deri në 60 ditë për ndërtimin e portit me ndihmën e 1000 trupave, ku asnjëri prej tyre nuk do të dilte në breg. Më shumë se 30.900 njerëz janë vrarë në Gaza, që prej shpërthimit të luftës mes Izraelit dhe Hamasit më 7 tetor. Konflikti ka krijuar një krizë humanitare në rritje, me OKB-n që paralajmëron se të paktën 576 persona rreth Gazës ose çereku i popullsisë përballen me nivele katastrofike të sigurisë ushqimore. Presidenti amerikan Joe Biden dhe republikani Donald Trump shkëmbyen akuzat forta në shtetin kyç të Georgias, ku zhvilluan tubime rivale. Trump e cilësoi kreu në shtëpisë së barë si kërcenim për demokracinë, ndërsa Biden akuzoi si mbështetës të diktatorëve rreth botës. Presidenti amerikan Joe Biden dhe rivali i tij republikan Donald Trump paralajmëruan për pasojat të rënda për vendin, nëse tjetri do të fitonte një mandat të ri në shtëpinë e bardh. Ata zhvilluan duele rivale në shtetin e Georgias pas fitoreve të super të martës që vullosën ripërballjen mes të dyve në presidencialet e nëntorit. Georgia ishte një fush betejë kyçe në zjet e vitit 2020, ku rezultati i ngushtë shtyu Trumpin të kërkonte përmbysje të rezultatit zgjedhor. Dhe tani palët nisin fushatën atje në prag të asaj që premton të jetë një tjetër garë e ngushtë. Në fjalimin e tij, Trump e cilësoi Biden një kërcënim për demokracinë dhe e quajti si të errët dhe plot urrejtje fjalimin e tij për gjendjen e kombit. Ai është një kërcënim për demokracinë, është totalisht i paaft. Mbajti fjalimin më përçarës, radikal dhe ekstrem 2 ditë më parë. Putin flet për armët bërthamore gjithë kohës dhe e dini pse? Sepse e di se ne kemi një idiot për president.
Sa kaq Biden e sulmoi republikanin se kishte argëtuar kryeministrin hungarez dhe nacionalistin e së djathtës ekstreme Viktor Orban në klubin e tij të Floridas gjatë ditëve të fundit, duke akuzuar për lidhje me të gjithë diktatorët dhe banditët autoritar në të gjithë botën. Mund të kuptoni më shumë për një person nga shoqëria me të cilën rri. Dhe djetë, Trump priste në klubin e ti, Viktor Orban, të cilin e quajti udhëheqës fantastik. Seriozisht, a i tha se diktatori Koreas së Veriut, Kim Jong-un, i shkroi një letër të bukur. A ju mburë duke e quajtur Xi Jinping mbret, e thiri Putinin dhe i tha, bëni çfarë të doni me aleatët tanë. The North Korean dictator Kim Jong-un. Thank you very much. Thank you, George. Trump pritet të sigurojë emërimin si kandidat i zyrtar i partisë së tij të martën, kur Georgia së bashku me Hawaii, Mississippi dhe Washingtonin do të mbajnë zgjedhjet e tyre paraprake. Me zgjuve ka qenë poeti dhe përkthyesi Julian Jara në Tiranë, Instituti Italian i Kulturës ka sjellë një shqiptar këtë herë në vendin tonë. Julian Jara është një personazh i njohur në rrethet letrare, sidomos në poezi. Ka lindur në Shqipëri, por është shkolluar në Itali. Mendon dhe gjuhën e shpirtit e ka shqip, por në poezi vargjet i thuren italisht. Në një takim ku është ftuar nga Instituti Italian i Kulturës, Jara ka rrëfyer se dashuria e tij është Noli dhe muzikaliteti e metrika e tij. Spero tu mi ritrovi anche dopo che stufa spalanchi le porte agli altri, intanto occhio ritornano i torti. Continua ad aggrapparmi disperato ai tuoi fianchi. Lascia il buio abbondare in me che la luce sbianchi. Edhe kur vjen puna tek përkthimi, Julian Jara tregon se është më i sigurt që të përkthej poezitë Luleta Llashanakut me Muza Ahmetit apo Flutura Haçkës në italisht. Jo kaq e sigurt sa të sjellë në shqip vepra të poetëve italian, apo të vetë përkthej vargjet e tij. Ata po vdesi njeri mbas tjetrit, të hedhësh dhe mbi ta u bë krejt e zakonshme, si të hedhësh kri pëngjellës. Janë të gjithë në një brez të afërmit e mi, ose më mirë të një epoke, e fëmijët e epokës janë si qenë të lidhur me një zlit në kërkim të arit, duhet të vrapojnë ose të rëdhohen një herazi. Julian Jara është pjesë e disa antologjive poetike në Itali, njëkohësisht është një kritik letrar aty, një përkthyes i poezisë shqipe në italisht, po aq sa edhe një poet që pret të përkthehen poezit në shqip. Në 75 vjetorin e marrëdhënieve diplomatike me Shqipërinë dhe Kinën, se vendet që mund të mbahen gjatë këtij viti kanë marrë udhë me prezantimin e librave. Një vepër e botuar në 4 vëllime, përkthyer në 41 gjuhë të huaja dhe shpërndar në më shumë se 180 vende të botës, mbrin edhe në Shqip. Botimet kineze nisën të mbërnin më shumë vëmendje gjatë kohës së pandemisë, por jo pak edhe tani që konfliktet politike rendisin mes vendeve të fuqishme që krizat botërore i ka menaxhuar mirë. Vëllimi i dytë i veprës së presidentit Xi Jinping, qeverisja e Kinës, rrëfen pak më shumë mbi pikpamjen bashkëkohore të Kinës për zhvillimin e marrëdhëniet mes shteteve mike. Në këtë vepër lexuesit shqiptar mund të kuptojnë vërtet se modernizimi i stilit kinez është një modernizim që merr pritshmëritë e njerëzve si forcën e tij të brendshme lëvizse, një modernizim që fokusohet gjithmonë interesat e një numri më të madh njerëzish dhe një modernizim që ndjek zhvillimin gjithëpërfshirës të njerëzit. Ambasadori i Kinës në këtë takim ka vlerësuar edhe punën e përkthyesëve për këto dy vëllime të para të veprës. Që nga publikimi i tij në 2017, versioni shqip i librit ka marrë vëmendje duke ofruar një dritare mendimi për të lexuar dhe kuptuar Kinën. Libri është një dëshmi e gjallë e shkëmbimeve kulturore Kinë-Shqipëri dhe mirëkuptimit të ndërsjellë të qytetërimeve. Në vitet 1960 dhe 1970, njerëzit e dy vendeve shkruajtën një histori të bukur miqësie. Pavarësisht se situata ndërkombëtare ka pasur ndryshime, sot në shekullin e ri marrëdhëniet kino-shqiptare ruajnë një prirje të shëndetshme dhe të qëndrueshme. Liderët e të dyja vendeve mbajnë komunikime të mira, bashkëpunimi ekonomik dhe tregtar vazhdon të thellohet. Në vitin 2023, vëllimi tregtar Kinë-Shqipëri kaloi 1 miliard dollar amerikan dhe Kina është bërë partneri i dytë tregtar i Shqipërisë. Të dyja vendet nënshkruan një memorandum bashkëpunimi në turizëm dhe marrëveshjen për heqjen e vizave, duke lehtësuar shkëmbimin e njerëzve.
Vit shënon 75 vjetorin e vendosjes së marrëdhënieve diplomatike mes Kinës dhe Shqipërisë, dhe ne jemi të gatshëm të punojmë me miqtan shqiptar për të organizuar një sër aktivitetesh për të ngushtuar distancën mes dy popujve. Nga ana tjetër, botuesi Hida siguron se botimi i vëllimeve të tjera do të plotësojë panoramën e një kulture dhe politike të vendit mik. Ne barazdohemi te Turqia. Ato janë shqipëruar me mjeshtri të rrallë, nga përkthyesi dhe janë redaktuar e përpunuar me kujdes. Si vëllimi të tjerave, ne kemi këtë vëllim me cilësi kaqtë. Dy vëllimet janë prezantuar nga ambasada kineze si një ndër motivet e para të eventeve kulturore që do të mbahen gjatë këtij viti në Tiranë, për të festuar 75 vite miqësi mes dy vendeve. Shkuesderuar, ishte gjithçka për Radio Sot, ju kujtoj për çfillimet më të fundit. Na ndiqni në faqen tonë zyrtare adysjenen.com. Bashkë kemi përfunduar këtu. Mirupafshim.